Flas pak për traditat. Nuk gjej fjalë të bukura për të, për t'i thënë. Duket. Se ndoshta edhe pasi që është në prapa skenë, do i rritet menja pak. Jo, besoj duhet jetë mësu me këto duket Po, qenë unë më shpesh jap komplimente. Ai është pak më i tërhekur nga komplimentet. Do ftojmë në ditë në emision edhe tema do t'jetë flasim për ty. Që ti thot gjitha brenda një dite. Je përshtat, pra si ka qenë kjo ana e ruajtjes së traditave. Pra hasi dim që ka ca tradita shumë të bukura dhe të veçanta për dallim prej zonave të tjera, nga veshja tradicionale, hasione, këto i ke vazhdu edhe ti si trashëgimi? Po, me thënë drejten, edhe unë si nuse kam pas qef që kur dalë në përdosma të kushive ose të familjarëve, kur dalë në darsma me qenë edhe në njëjtë sikur nuset e tjera, nuk kam pas qef me dallu vetën prej nuseve tjera që unë jam kjo që jam edhe as mos dalë ose të vishëm më ndryshe nga atu. Kam pas dëshirë gjithmonë që veshin hasiane ta veshin në ato ditat speciale që janë dasma që i bëjmë, që nisim dasma, edhe e kam vesh, e kam rujta traditën e hasit. Është vërtet shumë e rëndë Me shumë krenari dhe me shumë dashuri, po është pak e rëndë veshja për ta vesh. Sa që herën e fundit që e kisha të veshur, se di, u bëra shumë keq dhe nga ajo ditë kam thënë për një kohë të gjatë nuk do ta vesh. Sa kohë të mori me vesh, me kompletu, se ka disa pjesë? Po zakonisht 40 minuta, një orë, nëse është shumë e rëndë me rruza, me sene, duhet pak ma gjatë, një orë e gjys, një orë e 20 minuta, varësisht edhe sa është profesioniste ajo që ta vesh, qa që mundet me vesh shpejt ose pak ma ka dojë. Amo është e rëndë. Si veshje është, edhe për të punuar është shumë e rëndë se është gjithë shka me pundore. E vërtet do kohë gjatë për ta realizuar. Unë mendoj që me sa kam dëgjuar një vit e gjysë për ta përfunduar, për ta kompletuar komplet veshja. Por është e bukur, është e veçantë. Veçantia asaj është që askush nuk e ka. Ma mërmendja që